Kosova në 100 fotografi të nderuar teleshikues, Kosova jon, sa do e vogël, por jerë zakonisht e bukur, e pasur me trashëgimi historike, kulturore, natyrisht dhe jo vetëm me gjëra autentike që e karakterizojnë këtë hapësirë prej 10.887 km², por që artistë shumë vazhdueshëm kanë bërë video, kanë bërë fotografi, kanë thur poezi, kanë bërë këngë për këto bukurinë natyrore. Elona Gjata bashkë me Ysnin Dreun kanë vendosur që ta përcjellin Kosovën në këto 100 fotografi dedikuar të gjitha tyre që duan ta zbulojnë edhe më shumë këtë vend. Duan të kenë një dokument të shtypur për sa i përket veshjeve, ushqimit, monumenteve të kulturës, monumenteve historike që janë në këtë vend. Ne, njërin prej autorëve, Elonën konkretisht e kemi në studio dhe është interesante një vajzë e lushnjës me priardhje nga Besiana, nga Podujeva që vjen në studio në Mirëmëngjesi Kosovë. Faleminderit Elona. Mirëmëngjesi, mirë se ju kam gjetur. Mirë se ke ardhur edhe sa bukur që ke vendosur që Kosovën, këtë pjesën këndej bjeshkës, ta bashkë me Ysnin ta le ta themi faktoni në këtë libër që e keni përmbledhur që është një libër voluminos, që është një libër me ngjyra, që është një libër që do të rezistojë kohës me shumë pamje të bukura. Shpresojm që po. Ideja për ta grumbulluar sipërfaqen e Kosovës, historinë e saj në këtë vëllim? Ideja ishte jote apo Ysit? Ka lindur shumë natyrshëm e të dyve ne. Ishte dëshira mbi gjitha. Unë kam punuar dhe më herët me një projekt tjetër në Kosovë, edhe gjatë kohës që kam qenë në terren, më ka lind kjo ide, edhe vendosëm që ta përcjellim bashkë me Ysnin Dreun, me kolegun, kryuam ekipin tonë me fotografin, meri tjetër shkon dhe për këthyeset, ishim një ekip i mirë. Por kjo ide lindi shumë natyrshëm për ta përfaqësuar vendin në 100 fotografi, por ndoshta jam pak 100 fotografi për ta përshkruar Kosovën, për të përcjell bukuritë që ajo ka, vlerat e merat. Pse zgjodhët 100 numrin këtë, le ta themi simbolik, sepse ka shumë fotografi që mund bëjnë? Po, numri 100 është simboli i bukurës, i harmonisë plot, dhe menduam që ta përcjellim nëpërmjet këtij numri harmonik. Do të kjo është simbolika e përzjellit. Ndoshta po. Sa bukur. Por aman jam pak. Absolutisht, këtë nuk e 100 fotografi. Duheshin akoma më shumë, por mendoj. Sa ku keni punuar Elona? Më esencialet. Por ky është një projekt që ka zgjatur rreth 9 muaj, 6 muaj ka qenë punë intensive, hulumtim në terren, hulumtim në literaturë, shkrimi i librit, shtypja. Përkthimi në anglisht, sepse libri është në anglisht. Libri vjen në 4 gjuhë dhe pse kemi vendosur që ta përcjellim në 4 gjuhë, në shqip, në anglisht, në frëngjisht dhe në gjermanisht, sepse nuk ka për qëllim vetëm shqiptarët brenda Kosovës, brenda vendeve shqipfolse, por ka qëllim edhe diasporën, edhe gjeneratat e reja që janë në diasporë që ta njohin vendin e tyre, ta njohin Kosovën. E kam fjalën për ato gjenerata që kanë lindë atje, edhe ndoshta që nuk e kanë pas atë kontaktin e shpesht me vendin. Por gjithashtu, për vetë gjeneratave të reja shqiptare, qëllim tjetër janë edhe të huaj që kanë interes ndaj Kosovës, për ta njohur jo vetëm në aspektin e atraksioneve turistike, po për të njohur dhe me trashëgimin kulturore të vendit, për të njohur me etnografin, për të njohur me historinë e Kosovës, me vendet dhe ngjarjet historike me radhë, me kulturën materiale dhe shpirtërore. Ju të dy vini nga mëma Shqipëri. Nga Shqipëria, po. Të dy vini nga Tirana, konkretisht, të vetë, aty e keni kryesisht veprimtarin tuaj, dhe merreni me Kosovën, edhe me pozicionet e saj të shumta në këto fotografi. Kemi këtu bustin e Perëndeshës Dardane. Tash do më tregosh detaje nga gjithë projekti, domethënë se mua më interesojnë ato detajet e vogla që e frymzojnë artistin për të krijuar diçka të tillë dhe e shpalosin pas pak. Mësova një detaj që ty të ka pëlqyer, veshja e burrave të opojës. Po. Të kalon ajo më shumë përshtytje, veshja e bjeshkëve të opojës, e kryesisht e burrave. Ju, si që patë edhe vetë, shumë karakteristike, shumë autoktone, do të thoja, edhe plus që ata kanë dhe një lidhje të fort me bjeshkët, me stanin e me radhë, duke të reguar dhe atë qëndrueshmërinë e burrave shqiptarë. Libri është ndarë në 7 kategori,
në 7 pjesë, për ta bërë më të thjesht, për ta kuptuar, ku nis me vendet dhe ngjarjet historike, pastaj pason me trashëgiminë kulturore, kulturën materiale shpirtërore, me etnografinë, veshjet, vallet, edhe festivalet, ku kemi sjellë dhe pak risi për ta bërë dhe, më kontemporane, po e quaj më bashkohore. Pastaj vazhdon me gatime tradicionale dhe kemi përmbyllë me peisazhet. Gjithçka është tradicionale e vendit, që gjendet, që preket, shihet, gjithçka është konkrete. Këtu për shembull jemi tek çarshia e gjatë në Pej. Në Pej. Po, kemi bërë një hulumtim shumë të mirë terrenit bashkë me fotografin Kron Krasnishi. E kemi përcjell gjithë rajonin e Kosovës dhe kemi vendosur që të përzgjidhim këto vende që i kemi transmetuar në 100 fotografi. Libri fakt mendohet që është një katalog. Okej, është një katalog, por është një por nuk është bash katalog. Është ndoshta një katalog një lloj të veçantë, sepse çdo fotografi përcillet me një tekst. Një tekst të shkurtër që është shumë informues, që është shumë përshkrues, ku lexuesi, publiku e gjithë me radhë, më thënë gjejnë informacionin për secilën fotografi. Është vërtet tekst i shkurtër, por është konciz. Për shembull, këtu ku keni ndalur ju, jemi tek varrezat e hebrejve në Velani, gjë që tregon për ekzistencën e komunitetit hebre në Kosovë, duke nisur që nga shekulli 19 deri në vitin 1922 në Mosgabovsha, ku vetëm në Prishtinë mendohet që kanë qenë 300 deri në 322 hebrejnë në Prishtinë. Pastaj varrezat e tjera kemi të hebrejnëve dhe në edhe Mitrovic, kemi në lagjen Arbërie me radhë. Kjo do të thotë shumë për një bashkëtesë ndërkomunitare. Këtu jemi tek arti shkëmbor. Arti shkëmbor. Po, e mbajmë për pak këtu, sepse është shumë interesante arti shkëmbor. Këtu jemi në Vllashni, jemi tek shpella e Kobit. Është shumë interesante përdorimi ngjyrave. Këto janë spiralet. Te kjo guv, dominojnë spiralet. Është vetëm një që e prish këtë, le të themi, thënë gjithë grupin e spiraleve është vetëm dreri. Ngjyra që është përdorur është ngjyra e kuqe, oker, dhe çfarë simbolizojnë këto spirale? Hajde, më thuaj. Simbolizojnë zhvillimin e jetës, simbolizojnë pjellshmërinë, simbolizojnë komunikimin që kanë pasur njerëzit atëherë ndërmjet kulturave të ndryshme e me radhë, por mbi të gjitha tregojnë për një vjetërsi të popullatës këtu në vend. Përveç artit shkëmbor në Vllashnje, aty gjeni dhe gravimet e Zatrishit, që janë po me të njëjtën simbolik, dhe gravimet e Zatrishit që simbolizojnë pjellshmërinë, vazhdimsinë e jetës, komunikimin ndërmjet kulturave, se si kanë komunikuar njerëzit me njëri tjetrin, çfarë kanë dashur të transmetojnë. Dhe vetë këto gravime janë një komunikim, është gjuhë. Gjuha e simboleve. Dhe kjo shumë interesante, sepse të rëgonë që këtu ka pasur një populat akoma më të hershme. Se sa që një dhe historia vetë për mes këtyre fakteve. Kishit një ciceron, kishit një udhërofyës, dhe ta quajmë kështu, kush ju njoftoi me këto detajet, me këto gjëra, nuk kemi pasur në internet dhe lexuar. Unë kam njohur Kosovën, territorin dhe më parë për shkak të punëve që kam kryer këtu. Sa vjet ke qëndruar këtu? Është gati viti i dytë, ndoshta gati viti i dytë. Po, nuk është shumë, ndoshta më thënë për të si e njohë Kosovën për 2 vjetë, ose ke lexuar më për para? Po, pjesë marrja në konferencat ndryshme, pastaj një projekt që po pregatitem për një postdoktoraturë në Gjermani për komunitetet këtu në Kosovë. Gjithashtu kam punuar me një projekt për shpëtimin e hebrejve gjatë luftës të dytë botërore në vendet shqipfolse, por na ka ndihmuar shumë kontakti me njerëzit, me banorët, me vendat, të thënat e të dhënat. Po, të qytetit, të fshatit, të bjeshtëve, dhe për këtë u jemi shumë i njohur, sepse na është hapur çdo derë familjes. Përpara se të kalojmë, po, edhe Kosovën e karakterizon kjo. Pa diskutim. Pritja dhe gjendshmëria që rallë gjend. I karakterizon kjo. Përpara se të kalojmë tek veshjet që janë super interesante, një kolorit i jashtëzakonshëm. Imagjino se sa lloj veshje kemi, domethënë me qindra lloje veshje të krainave të ndryshme mbar, jo vetëm të Kosovës, por mbar territorit shqiptar. Jemi këtu tek salla e kushtetutës së Kaçanikut. Në Kaçanik, ku për herë të parë gjejmë kushtetutën e Kosovës që ka qenë themeli që Kosova të jetë republikë. Salla ndodhet në Kaçanik, shumë interesante.
Aty jemi njoftuar me informacionet ndryshme. Në këtë sal, është mbajtur, me thënë, gjithë mbledhja e delegacionit, ku kanë qenë ata që kanë hartuar kushtetutën e Kaçanikut dhe pjesa e delegacionit që është firmosur kjo kushtetutë që Kosova të jetë Republikë. Me që jemi në prag të dy korrikut. Po, shumë interesante, unë e kam lexuar këtë kushtetutë Kosovës, kushtetutën e Kaçanikut, edhe po të shikosh të gjitha nenet me radhë, është një demokraci në thelb, ku respektohen të gjitha gjuhët e komuniteteve, po, ku respektohen lirit e komuniteteve. Tradit prej brezash e këti vendi. Është demokraci në vetë vete. Demokracia është demokraci. Është demokracia vetë. Demokracia vetë. Dhe këtë e kemi super rrit dëshmuar e dëshmuar sa herë realisht. Kalojmë pak të veshjet. Ti ishe me një veshjet? Veshjet i keni nga fundi. Nga fundi. Veshjet janë të armishme. Sinuse, por, dhe duke është shumë e bukur. Sinuse Kosovës. Sinuse, këtu jemi tek veshja e Hasit. Hajde, ajo. Jemi në Gjonaj. Jemi në Gjonaj. Veshja e grave të Hasit. Po, është veshja e nuseve dhe vajzave, shumë karakteristike. Tek veshja e nuseve, ashtu se që shikoni, bie në sy larmishmëria e ngjyrave, edhe tek e vajzave, por e nuseve është më atraktive. Dhe ajo çka e karakterizon është pjesa e kullanit. Ashtu. Që është një dras aty, që për ta mbajtur veshin me të ndosur. Sa herë kam pyetur dhe kur njëhet, kam ditur për çka e mbajnë gjitha të ngarkes, për të vendosur ato kovat me ujë, për të vendosur bukën, për të vendosur, për ta patur më të ndjeshme. Si fillim për ta mbajtur veshin me të tendosur rreth belit, por ndoshta ka shërbyer dhe për këto funksione, për mbajtjen e ujit, bukës. Por është një traditë brenda këtij komuniteti dhe është traditë e komunitetit musliman kjo. Në Gjonaj. Po, në Gjonaj, që dallon nga veshja e zymit që i përkasin komunitetit katolik. Mund ta kthejmë tek faqja tjetër. Edhe ja, këtu jemi tek veshja e zymit, ka bie në sy koloriti kuq, ndërsa tek në Gjonaj bie në sy koloriti verd. Kjo është një zonjë e fshatit, e zymit, shumë karakteristike, shumë karizmatike. Absolutisht, po. Dhe na ka mirëpritur shumë në Gjonaj, në zym, në të gjithë janë veshur enkas për ne. Atë do të pyesë, më thonë janë fotografi që ju i keni bërë. Po, janë autentike. Qytetarët janë ose kanë shprehur gatishmërinë që ti veshin ato dhe ti. Fotografit janë autentike, vetëm 5 fotografi kemi huazuar. E gjithë është punë origjinale. Ktu jemi në Rugov, jemi në Pejk, kjo është veshja e Rugovës, të cilë është ansambli Rugova. E përshëndes shumë zotin Vesel, sepse na është gjindur shumë bashkë me grupin, janë veshur dhe kam performuar për ne atë ditë. Sa bukur, në një od atje? Në një od, jemi tek Muzeu Etnologjik në Mosgabofsha, dhe është ekzekutimi valës me shpata. Është një vale vjetër, autoktone, vale që luhet pa muzik dhe luhet në ritmin e brëndshëm të valtarëve. Fantastike, më ne kemi absolutisht këtë super të pasur. Atë historinë ka që të dy këta luftojnë në emër të një gruaje, për sytë e bukur të saj, për sytë e shkruar të saj. Kjo si pas literaturës që kemi hasur, ka versionit të ndryshme, por kjo më kam betë mëndje. Edhe, aji që fiton, e fiton atë zonjushe. Dy kreshnik shqiptar që luftojnë në emër të dashurisë. Gjithka, edhe luftrat janë ndezur në emër të dashurisë, ta dim gjithmonë. Të kënduarit me tepsi. Me tepsi. Tu imi tek pikturimi fytyrës, që është shumë karakteristike, sidomos për zonën e zhupës, pikturimi fytyrës së nuseve. Shumë karakteristike, sepse është e gjitha simbolik. Këtë foto e kemi të huazuar, po ta shikoni, tek faqet e nuses është simboli djelit. Me thënë, të gjitha ato vijat e kaltëra, ngjyra e kaltër, ngjyra e kuqe, vijat që janë me fjari, me thënë, të gjitha ka një simbolik që është përshkruar në detaje në liber. Absolutisht. Është Shëngjergji, festa e Shëngjergjit, kalojmë pastaj tek, këtu jemi tek muze, më falni, jemi tek Etnofest. Etnofest. E kemi përshirë Etnofest dhe Dokufest, janë dy festivale shumë bukra, që mbahen në Kosovë, gjithë verë. Kë e kam dokun? Kë e kam dokun? Nuk e di, a kalove natën e buzmit, sepse dhe nata e buzmit është shumë karakteristike. Kjo është buknore, është shumë karakteristike buka e norës. A një ushqime, të fundi i keni vendosë ushqime, të mbëlsira, të spishte? Po, por ajo që ka do të thoja, ndalojmë një sekundë këtu. Te kusht, te vera? Para se të shkojmë te vera, por te flia dhe te buka norë. Shumë karakteristike, sepse është tradite buknores të shqiptarët, por po të shikoni formën nga sipër të buknores, edhe të flisë,
ka formën diellore, e cila simbolizon kultin e diellit dhe lidhjen që ka pasur kjo popullat me këto element pagan. Po, diellit e flia këtu po. Flia, po. Rigat e ato ose renat, si i quajmë, po, renat, që piqet ren për ren, nga stipër dhe flia dhe bukanore ka formën diellore. Po, kjo është vërtet natyrë. E cila ruhet ende, po. Edhe shpreh kultin e diellit. Edhe është simbol i traditës buknore të shqiptarët, të dhënit buk. Është gjëja, është veprimi më human, të dhënit buk, sepse nuk është vetëm ai akti që ti po je buk, por është diçka që kur ti shtron buk në tryezën tënde, për mua do të thotë shumë. Kjo është e vërtetë dhe na ka mbajtur, siç thuhet e njëhet, është sevap i madh me dhënë buk për tjetrit, të mbron nga çdo e keqe. Meqense sot përmbyllet edhe festivali folklorik kombëtar në Gjirokastër, është Mikorriku sot edhe në mbrëmje natyrisht do të ndahen ato laurimet. Nuk është që festivali është garus, por do të ndahen ato as që janë vendosur si laurime i quajt. Edhe unë isha një prej netëve të festivalit, po isha atje. Unë gjitha në kalan e Gjirokastrës shijova gjithatë mrekulli. Mrekulli, mrekulli, kolorit të jashtëzakonshëm, të veshjeve, të muzikës, të interpretimit, të gjithçkaje që i karakterizon të zonën e Krujës atë natë dhe zonën e Durrësit. Do të thënë ishin në plan për tu shfaqur dhe ajo që më bëri përshtypje ishin gazetar të shumt italian dhe jo vetëm anglez, e të tjerë francez në mënyrë të veçantë, të cilët dhe me të cilët bisedova, natyrisht dhe Fevziu po bënte edhe emisionin, që thanë që ej, vërtet me këtë festival që është, ju e dini, çdo 5 vjet, për shkak të pandemisë dhe rrethanave si vjet Covidit, është hyrë për tash që 8 vjet nuk mbahet, thanë që jeni një popull më i lashtë ndoshta që kemi parë ndonjëherë me gjithë këtë kolorit, me gjithë këto veshje, me gjithë këto tradita, domethënë mbi 300 e ca kombinime veshje, është një mrekulli e vërtet. Prandaj Elona vërtet përgëzoi pafund për këtë libër ty dhe Ysniu. Po, mund t'i bëj një shpjegim Okarinës pse është vendosur? Okarina është tipike. Tipike, të cilën ku jemi të cila pjesë keni vendosur? Okarinën e keni dhe në edhe në Ballin, por e keni dhe tek kultura materiale, instrumenti shkurtror, po. Është gjetur për herë të parë eksponati, është gjendur në Runik, në Skënderaj, në vitin 1968. E dini kush e ka gjetë? Shaqi Roti. Ai ka qenë dhe një ndër ata që e ka riprodhuar Okarinën me të njëjtat përmasa origjinale, me lëndën e argjilës, mjeshtër, përveç se e ka ndërtuar, e ka riprodhuar, por ka qenë edhe mjeshtër i ekzekutimit Okarinës. Dhe gjitha instrumenteve frymore në mënyrë të tamam, por jo Okarinës. Është po, është instrument frymor, por ajo që doja të theksoja ishte që është aq i vjetër, është një ndër instrumentet frymor, muzikor, në Kosovë më të vjetrit, që mendohet jo vetëm Kosovë, por ndoshta edhe në Europë. Imagine. Dhe ai që e ka vazhduar traditën më pas, ka qenë Indieri, Shaqiroti, i cili vërtet ka bërë, e kam dëgjuar personalisht live, drejt për drejt, duke i rënë këti instrumenti dhe ka qenë një magjie vërtet se si mund krijonte. Ai ka qenë artist autodidakt, natyrisht, por ka qenë i mrekullueshëm. Është interesante se po, kjo është dhe pyetja. Po e vazhdojnë dhe traditën edhe të tjerë duke ekzekutuar Okarinën. Po, sigurisht. Cili ka qenë momenti më i bukur në gjithë këtë ekspeditë? Eksperiencë, përvoj, sepse për të vendosur Kosovën në 100 fotografi, shumë e vështirë. Shumë e vështirë, ka qenë. Cilin do mandarë, sot dhe me këtë ta përmbyllim, Elona? Të gjitha momentet kanë qenë veçanta, të gjitha kanë qenë të bukura, nuk mund të ndaj dot njërin apo tjetrin, them që ky ka qenë më i mirë, ose ky më pak më i mirë. E gjithë ekspedita, për gati një muaj, edhe pak më shumë se një muaj në teren, ku le të themi që të gjithë rajonin e Kosovës e kemi shkelur për të bërë këtë përzgjedhje, ka qenë secila unike, por ajo që të krijonte një impresionin më të madh, përshtypjen më të madhe dhe goditjen, kanë qenë bjeshkët e Rukovës. Ajo është zonë fantastike. Fantastike. Veshja e burrave të Rukovës, karakteri tyre, fisnikria, gjithçka. E vërtet, uroj që ta zbuloni edhe më tepër
Uroj që ky libër të ketë edhe volume të tjera. Ku mund ta gjeni? Do ta gjeni në çdo librari të Kosovës, në librari të Shqipërisë. Ne patëm dhe promovimin e librit në Vienë. Harova atë se e kishte dhe Vienë, ishte Prishtina dje, dhe do të jetë nga shtatori një tur promovimesh në përbotë. Të parin e kemi pas në Vienë, pranë ambasadës së Kosovës në Vienë. Një promovim që shkoi shumë mirë dhe u nda me mbresat nga më të mirat, që do të vazhdoj në shtator sërish ky tur i ekspozitës dhe i librit. Berlini është në radhë. Në radhë është Berlini dhe vendet të tjera janë në plan, por ky libër do të jetë i disponueshëm edhe pranë ambasadave në të Kosovës në Europë. Nuk dua të harroj pa e cekur që kemi gjetur mbështetjen e Ministrisë Kulturës për botimin e këtij libri. Por do t'a gjeni në çdo bibliotek po e po, por në çdo librari të Kosovës. Dhe është një mundësi e bukur për të bërë një dhuratë, një delegacioni që vjen, që ta njohë Kosovën. Është një dhuratë shumë e bukur për të gjithë ata që kanë dëshirë për ta njohur Kosovën, sa do pak. Falenderoj shumë dhe ju përgëzoj për punën, besoj që bëm diçka rreth promovimit të librit edhe për shikuesit e Mirëmëngjesit Kosovë në televizionin publik. Punë të mbarë dhe suksese. Shumë faleminderit. Sa më të gjatë, më të bukur në Kosovë. Faleminderit shumë. Kështu me Kosovë.